Fatosin e Burgosi Shane Korbeci, nga Frokçopi. Ngjarjet e historisë nisin nga fundi i saj, si në eksistencializëm, kur e djeshmja nis nesër. Dje, ish presidenti 1992-97, Sali Berisha, deklaroi publikisht se Fatos Nano nuk e burgosa unë, e burgosi Shane Korbeci. Kjo nuk është një marrësi. Fatos Nano ishte kryeministër, kryetari PS-s, kryetari opozitës, kryeministër edhe dy herë të tjera, i burgosur politik në regjimin e demokracisë. Ndërsa Shane Korbecin e njohim pak njerëz sot. Inxhinier mekanik, eksponent politik i sistemit komunist, 10 vjet ministër që nga viti 81 derisa komunizmi dha shpirt. Fatos u burgos në verën e vitit 1993, ndërsa në 94-ën u dënua me 12 vjet burg. La burgu në vitin 97, në momentin kur shteti demokracisë ra dhe të gjithë burgjet u zbrazën. Kur ra shteti në vitin 1997, gjithë bota demokratike mori lajmin se ra shteti gangster dhe i dhunshëm, që kishte kontrolluar edhe kur merrnin frymë kundërshtarët. OKB solli këtu 6000 trupa ushtarake për të mbrojtur individët nga njëri tjetri dhe nga mbetjet e shtetit të rënë. Në këtë shtet me dhëmb hekuri dhe pa shpirt, Sali Berisha tha dje se Fatos Nanon e kishte burgosur një ministër i periudhës së humbur të komunizmit. Por, megjithatë, ministrat e regjimit të rënë kishin në dorë të burgosnin kryetarin e opozitës në regjimin pasardhës. E tha vetë presidenti i kohës, kjo nuk është një marrësi. Këtu ndizet drita e kuqe e alarmit për alibin e autorit të krimeve se e djeshmja nis nesër. Autori i burgosjes së Fatosit dhe autori i rënimit të vendit që nga viti 1992, autori mira viktimave njerëzore, ndjen se ka ardhur ora për nesër. Berisha nesër në Beograd. Unë ju dhash naftën dhe armët për luftën e Kosovës dhe të Srebrenicës. E dija se do të vinte kjo ditë, do me thënë sot. Nesër. Nesër që sot jam këtu. Kur thash se nuk kam lidhje me Slobon, e thash për atëherë, tani jemi nesër. Unë armik me ju, ajo ishte loja, ju i dini lidhjet mes nesh. Edhe Karadzhicin nuk e kam ohuar kur pse ngjajmë të dy. Mladiçin nuk e kam takuar kur. Arkanin e takova dhe fola, takova edhe Slobon, por këtë e lëm njëherë për njëherë. Kam falënderim për Mumirin, Bulatovic, për librin që shkroi, sot e kam dëshmi se nesër isha me ju. Kam dhënë prova të vështira, qysh me zhdukjen e Remzi Hoxhës. Erdhi ajo që prisja. Nesër. Berisha, nesër në Kosovë. A u kisha thënë mos e besoni Amerikën? U thash kur ishit në Rambuje, mos në shkruani. E shikoni, tani Amerika ra. Çka bën Kosova? Rugovën. Ibra kishte marrë vesh lidhjet e mia me Slobon e qysh atëherë nuk e desha afër. Nuk e vrava për hir të vërtetës, por i tregova vendin. Kisha mundësi ta vrisja kur ishte në Tiranë, por nuk e bana për hir të Kosovës. Hashim thaçi në burg? Po, në burg e çova se e dija që në burg do të shkonte në Hagë. Mora sinjal nga Beogradi se kjo punë nuk ban dhe e lirova. Sahit Pajazitin, Adem Jasharin, nuk i burgosa unë, këta i burgosi Hashim Thaçi, që është e vërteta. Ali Ukun e vrau Adem Jashari. Berisha nesër në Moskë. A e mbani mend, u a kisha thënë se Amerika është e dopët. Kam tash 3 dekada që më përndjekin Amerikanët. Ma bën një nder që më shpallën non grata. E ka thënë edhe një shoku im në Tiranë, por gabim e bani që e tha. Shqipërinë e ankorova në konferencën islamike, sipas këshillës suaj. Jo. Dëshmitarët nuk janë më gjallë që atëherë për hir të vërtetës. As ambasadori Hoti, as spioni Kazidete. Jo për hir të vërtetës. Amerika nuk e desha kur. Qysh atëherë kam punuar për ju. E lavdërova urin dhe kasapanën që shkaktuat në Sri Lanka. Tash po e bëjmë edhe ne në Tiranë si atje. Unë sot jam nesër, besojmë kuptoni. Periudha dje ka nisur nesër për mua edhe Konfuci kishte lindur 30 vjet para të atit. Qysh atëherë kam punuar për ju. Mos dëgjoni çka kam thënë deri tash. Tash ra Amerika, tash jemi nesër. Berisha nesër para gjyqit. Nuk e di ku është Gërteci. Jo, Baxhanaku im nuk është vrarë në Gërtec, ai është gjallë në Zvicër. Shikoni, kërkoni regjistrat në Zvicër ose Gjermani dhe do ta gjeni. Mos e kërkoni me Muhammed Hoxha, ai gjendet po ta kërkoni me Jimmy. Gazetarin amerikan Kyle Lawson, që ka shkruar librin Armët dhe Çunat dhe tregon për Xenin dhe për Xenin, sorry, Jimin, e kam hedhur në gjyq në gjykatën e Milanos. Unë kam vilën e Lalës. Ku t'ja thoni? Jam se Liberisha unë. Ajo është vila e dhëndrit, edhe shtëpia ime është shtëpia e lirisë. Mos e prekni se shtëpia e shqiptarëve të lirë. Jo, me kullat e kompleksi Partizani nuk ka punë bija ime. Bija ime ka punë me Jamarbrin, kërkojani ati. Por as ai nuk është, e ka dëbuar Luli. Kompleksin Partizani dhe korrupsionin i bën zëvendës ministrat, jo ministrat e mi. E djeshmja nis nesër. Kjo nuk është marrëzi, kjo është portë e krimit të papaguar.